Sot është 28. 28. Pa. Nëmë 33 minutin, parë dytë, 28. 28 është sot. A më që të një avë jenë, përna 14 një avë, përna 14 një avë jenë, më dukët. Që 14? Ska shanca me konë sot i 28. Pse? Ha? 27 unë ka pasim bledhje time që i bënd të ashtu unë, që se mëngova t'i ku. Që i bëj ishte dje, që dje e mëngova t'u. E shtu unë? Jo, sot është shtu unë, sot është shtu unë. Atere nëse sot është shtu unë, është sot 27. Se dje ke prajmi, premten? Sot është 27. Nëse sot është shtu unë, po e drejtë, sot është 27. I bra logarim për e djelë unë, pra ndaj thash 28. Se në sot kam pasur mbledhje. Duhet t'isha diku, do të thënë, edhe e dija që njoftova për mos më qenë.